Përplasjet për rritjen e çmimeve në kuvend kanë sjell incidente të forta në seancën parlamentare. Deputetët e mazhorancës kanë mbështetur nismat e qeverisë për ndihmat sociale, ndërsa për opozitën në terren situata është krejt e kundërt. Madje Edmond Spahu ka kërkuar reagimin me protesta. Vetëm protestat e zgjidhin. Nëse qytetarët do vazhdojnë të rinë e mos bëjnë zë, çmimet do të ngrihen. Qeveria do fitojë. Pikërisht, kjo fjale fundit e Spahos kanë gjallur reagimin e ballës që ka ftuar deri edhe në marrjen e masave. Zonja, ndërpritet seanca, të thirret komisioni përkatës. Debati vazhdoi pa mikrofon nga sala. Ndërsa kryetarja e kuvendit mbështeti qëndrimin e ballës duke kërkuar mbledhjen e komisionit. Seanca ndërpritet 2 minuta që sekretariati të mblidhet. Pas pak minutave pushim, Ermonela Felaj deklaroi penalizimin e Spahos. Vendosi përjashtimin nga pjesëmarrja në seancën plenare të deputetit zotit Edmond Spahu për një ditë, shoqërohet gjithashtu me sanksion financiar të ndalimit të pagës për një ditë punë. Fjalën e përdorur nga Spahu e sqaroi në seancë Flamur Noka. Edmond Spahu në urdhër partije, pse u tha një term, pse përdori një term që nuk është as pak fyes. Bastard. Madje nuk ashton se Rama ka përdorur gjuhë edhe më të rëndë. Në këtë fortore, në këtë sallë, nga shefi jot, nga kryeministri juaj, janë dëgjuar në këto 9 vite, pa fund, shpifje, sharje, fyerje dhe ti zonjë busqeshje. Më herët në kuvend u rëzua dhe nisma për ngritjen e Komisionit Hetimor për Investimet Strategjike, ku Partia Socialista argumentoi se Enke Lejda Libeaj ka paraqitur dyherë të njëjtin dokument ku është dhe emri i Agrondukës me shënimin i tërhequr nga nisma. Ç'i bëni këto?